Mbështetësit e kryetarit të Partisë Socialiste Fatos Nano bën të ditur një ditë pas përfundimit të mbledhjes maraton të Komitetit të Përgjithshëm Drejtues, se ky është vetëm fillimi i zgjidhjes së krizës. Ata kërkuan nga kryeministri Meta që të konsultohet me kryesinë e partisë, madje edhe me grupin parlamentar për të marrë konsensusin e nevojshëm në zgjedhjen e katër ministrave të rinj. Partia Socialiste do të vazhdojë të përmirësohet, të korrigjohet në dinamik dhe do të vazhdojë të qeverisë. Kam përshtypjen që Partia Socialiste e ka tashmë rregullore se si bashkëpepron qeveria me kryeministrin për caktimin e ministrave të rinj. Dhe kjo nuk do të thjesht një lëvizje mekanike siç e quhet Imana ose një rokat postesh? Natyrisht që do jetë një lëvizje mekanike, se gjithë lëvizja nuk bëhet fjalë për lëvizje mekanike, do thjesht matematikë politike. Mendoj se kësaj radhe ministrat e rinj, pra përbërja e asaj pjese që tashmë ka ikur nga qeveria duhet realizohet në përputhje me principet që ka përcaktuar tashmë statuti i Partisë Socialiste dhe sidomos rregulloria bashkëveprimit midis strukturave të partisë dhe kryeministrit. Proceduralisht si mund veprohet? Si do veprohet? Po besoj se kryeministri duhet të jetë duke biseduar edhe në këto momente me personalitete që mendon ai se duhet t'i angazhojnë në qeverisje dhe pastaj të konsultohet me kryesinë e partisë për të vendosur. Unë ndërkohë i përmbajmë edhe asaj që thash në diskutimin e djeshëm, që ministrat e rinj duhet të kalojnë me votim në grupin parlamentar. Natyrisht që ky është fillimi i zgjidhjes dhe nuk është fundi i debatit, pra është një moment i rëndësishëm, një stacion i rëndësishëm nga ku debati do të marrë për masat të tjera. Çështja e zgjedhjes së ministrave sipas përkrahësve të Metës është kompetence e kryeministrit. Gjithçka do të kryhet konform kushtetutës. Por nuk përjashtohet një konsult paraprake me kryesinë e partisë. Unë mendoj vetëm për ato që fola në mbledhje. Si do të thonë ca ndrejme të dorëshur? Në bazë të kushtetutës. Me kompromisin e nanës? Do të kemi zëvendësim sipas formulës që ka përcaktuar kushtetuta. Me kompromisin e Cilët Nano apo të kryesisë partisë apo dojtë kompetence kryeministit? Është kompetence ekskluzive kryeministit dhe duhet, ne duhet të mësoni, ju duhet të mësoni, popullit duhet të mësohet që të dihet kuptoj që emërimin e institucionet të shtetit ka një ligjë të veloj që është kushtetuta. Natyrisht, emërimet do të jenë objekti shqyrtimit në kryesinë e Partisë Socialiste. Ka zgjidhje të pjesëve të problemeve, dhe nuk mund të pretendosh që një mbledhje të zgjidhë tëra problemet. Nuk përjashtohen edhe bisedimet paraprake, edhe të rregjja e mendimit nga ana e kryeministrit edhe për kryesin, por gjithsesi ajo është kompetence e kryeministrit, sepse këtu nuk kemi të bëjmë me një qeveri të re, por me një përmirësim në qeverisje. Kryeministri Meta ka paralajmëruar se do të bashkëpunojë me partinë në zgjedhjen e ministrave edhe nga shoqëria civile.